Po, cilat janë mesazhet që përsolli ky proces i gjatë në Kosovë? E kam fjalën për rinumërimin. Edhe si është sot situata politike atje? Kam kënaqësi të ftoj në këtë bisedë drejt për drejt ish zëvendës kryeministrin e Kosovës, Haki Abazi. Zoti Abazi, ju përshëndes, shumë faleminderit për kohën. Mirë se erdhët në Ballkan Update. Mirë se ju gjej, faleminderit. Zoti Abazi, u diskutua shumë për mënyrën se si u mbajtën zgjedhjet në Kosovë, se si vendi përballoi 4 palë zgjedhje, përfshirë këtu edhe 2 raundet e zgjedhjeve lokale brenda një viti, u fol për procese të mira, demokratike, po ja që duket se rinumërimi hapi disa plag. Në këtë rast, rinumërimi për votat e kandidatëve nxorri në sipërfaqe edhe probleme brenda partive, apo ato që njihen ndryshe si lufta brenda llojit. Çfarë në fakt na mësoi rinumërimi në Kosovë, i cili është drejt fundit? Ne jemi në një situatë jashtëzakonisht delikate, them të drejtën, me që ishte krijuar një bindje se kemi të bëjmë me një proces vërtet demokratik, dhe në fakt askush nuk donte sikur të hapte kutinë e Pandorës për atë se çfarë po ndodh, por dua të them që ka disa palë zgjedhje në cilat janë vërtet jo të rregullta dhe jo demokratike, duke filluar nga forma e krijimit listave, sepse kjo puna e numërimit dhe brenda llojit është maja e icebergut. Dhe po e them me shumë sinqeritet, në serinë e deklarimeve të mia edhe kur kam qenë deputet në Parlamentin e Kosovës, që Kosova po rrëshet në një demokraci të kontrolluar, jo të vërtet. Do thot nga përbërja e listave ku krerët e partive politike, natyrisht me përjashtime dhe doza të ndryshme, por në përgjithësi lëndojnë procesin demokratik duke mos lejuar që meritokracia dhe njerëzit me kredibilitet të vendosin, si themi, debatin paraelektoral ofertën e tyre. Dhe mandej gjatë kohës së zgjedhjeve kur përcaktohen, si themi, listat e ngushta të njerëzve që janë me interese të ngushta partijake ose grupore brenda partive politike, dhe në fund çështja e komisionerëve të partive politike, të cilët janë, si themi, janë bërë rjeti kriminal i zgjedhor. Dhe kjo nuk është, si themi, besuar, ose nuk ka dashur publiku që bisedoj, hapur derisa është bërë kaq e madhe dhe kaq ndikuese në rezultatin përfundimtar, duke devijuar vullnetin politik e të përcaktimin e qytetarëve drejt një, si themi, grumbulli njerëzësh që zënë ulset e tyre në parlament me gjithë respektin për ata të cilët janë aty me integritet dhe besimin e plot qytetar, por në shumicën e rasteve janë njerëz të heshtur që nuk artikulojnë asnjëherë as kërkesat e as interesin e qytetarëve, dhe përkundrazi janë këta më të zëshmit të cilët kundërshtojnë do të rivendos debatin demokratik në institucionet. Zoti Abazi, dua t'ju pyes për analizën politike që nuk po bëhet në Kosovë pas mesazheve që duket se po jep rinumërimi. E kam fjalën një prej partive më të mëdha opozitare në vend, për shembull Partia Demokratike e Kosovës, kudo në këto komunat ku edhe prokuroria ka ndërhyrë, po edhe siç tregon rezultati deri më tanishëm, është një nga partitë që ka numër më të lartë të votave të manipuluara. Nuk kuptoj pse partitë opozitare në Kosovë nuk bëjnë një analizë të thellë për atë që ka ndodhur me kandidatët e tyre. Pse vjen kjo sipas jush? Tani është një, si themi, moment kritik i qarjes brenda partive politike, brenda sistemit politik të Kosovës, dhe sikur kam përshtypjen që gjitha partitë janë në tentimin për të parë se çfarë po ndodh, pa u përfshirë plotësisht në atë se çfarë në fakt po ndodh. Dhe kjo e para ka të bëjë me çfarë po ndodh, se kush do mbaj pushtet dhe kush do marrë pozicione, që tregon drejt për së drejti që ka munguar dialogu i brendshëm politik në parti, ka munguar edhe dialogu ndërpartijak në mes partive, dhe ka munguar për,
sa vite tani, them një gjysmë dekade, edhe dialogu me shoqërinë civile dhe me struktura tjera që do thot, kur ja shton gjithë kësaj, çështjen e mungesës së veprimit të ligjit. Tani, pa hidhërim, sepse po e them që është pak e rëndësishme se kush mund të përfitojë nga një situatë, por disa element brenda Partisë Demokratike duken që kanë qenë në thonjza pak më të guximshëm për të vepruar, duke pas ndoshta edhe ndjesinë se prokurorët dhe gjyqtarët nuk do t'i ndjekin ata, duke u njohur si dora e fortë. Po nuk është ndryshe me lëvizjen vetëvendosje, nuk është fare ndryshe me lëvizjen vetëvendosje, vetëm se procesi është shumë më herë më i pritur se si të bëhet makinacioni i devijimit votave, duke filluar nga organizimi i 10-sheve, sepse në Kosovë votohet për 10 kandidat, më parë ka qenë për 5 kandidat. Do të thotë shumë më pak ka nevojë që devijohet pas votimit, kur përgatitja para votimit se për këtë votohet brenda llojit në lëvizjen vetëvendosje është e përcaktuar në mënyrë të prerë dhe ultimative. Pra, më të strukturuar në drejtimin e manipulimit, lëvizja vetëvendosje, gjithsesi mendoj që një analizë e fortë e brendshme politike duhet bëhet edhe insistoj tek analiza brenda partive opozitare, meqense dhe rezultati ishte ai që ishte dhe këto parti nuk frymëzuan, duhet ta themi këtë. Zotja Bazi, ka një tjetër sfidë politike në Kosovë. Është ajo e zgjedhjes së kreut të ri të shtetit. Disa herë e kemi thënë, afatet po rrjedhin, rinumërimi pritet të përfundojë në fillim të shkurtit, po brenda datës 4 mars do duhet zgjidhet edhe presidenti i ri. Sa gjasa ka që gjithë këto afatet të përdoren për ndonjë manipulim të mundshëm, për ndonjë anashkalim të mundshëm, ndoshta për djegjen e ndonjë figure politike, kush do të jetë presidenti i ri i vendit? Në fakt, unë mendoj që kriza vetëm është këtu dhe rrjedhja e afateve, ashtu siç po e potencioni ju, por rrjedh pas një lloj, si themi, paniku ose urgjence, edhe pse humbëm një vit e ca duke mos konstituar institucionet nga zgjedhjet e 9 shkurtit vitit kaluar, prap urgjenca nuk shifet, në fakt po shohim një relaksim në rrjedhjen e procesit, përkundër faktit se tani kemi të bëjmë me rinumërimin, por kjo si duket është në një sinkron të plot me qëllimet e Kurtit për ta përplasur vendin me momentin e krizës sarshme të përzgjedhjes presidentit. Unë e kam thënë edhe një herë tjetër, Kurti e mban Vjosa Osmanin në afër atë sa i nevojitet distancë për t'ia futur një thik pas shpine. Dhe në njëjtën kohë mendoj që Vjosa Osmani ka përzgjedhur të mos ketë alternativë tjetër të dialogut politik, duke e ndëgjuar Kurtin edhe në përcaktimin e datës 28 dhjetor dhe duke goditur gjykatën kushtetuese sa herë që ajo ka vendosur të themi jo në favorin e ashtu siç ka pritur Kurti. Ne edhe sot kemi një vendim të radhës gjykatës kushtetuese që e nxjerr jo kushtetues formën e zgjedhjes së nënkryetarit serb. Për Nenad Rashid, i cili është njeriu Nenad Rashid, i cili është njeriu i favorizuar nga Kurti për më shumë se disa vite. Do të thotë, ne po përplasemi me vetdije në përplasjen e radhës, dhe kjo jam i bindur plotësisht që është njëjtë sikurse ja kam veshur Kurti për një vet opozitës, një vet humbur kinse në sabotimin e institucioneve, po tenton që në momentin e fundit prap t'ja vesh mos mundësin e përzgjedhjes së Vjosa Osmanit si presidente, sepse është e ditur që partitë opozitare kanë qëndrim të qartë të fortë deri tani, se nuk do të kenë vot për Vjosa Osmanin, e cila nuk ka reflektuar sipas kushtetutës unitetin ndërpartijak dhe gjithkombëtar në Kosovë. Zotja Bazi, ju falenderoj shumë për kohën. Ju falemderit edhe juve, punë të mbarë.